Një biografi e re për Fanolin që nis me mbërritjen e tij në Amerikë më 1906 dhe vjen deri më 1920 kur ai erdhi në Shqipëri, është promovuar në kod në kryeministri. Nën titullin Apostulli Ilir Ekonomi përcjell frymën e mendësinë e kohës pasi ka shqyrtuar një sër arkivash për të përcjell një mjedis shqiptarësh të Amerikës që i ngjan një sheshi betaje. Është apostull në kuptimin njeriu me mision. Noli ishte një njeri me mision. Gjithë librin e përshkon, si thua, ky koncept i gjuhës Shqipe, për të bërë kishën Shqipe, për të luftuar për Shqipërinë me anë të kishës Shqipe. Meqense Noli zgjodhi gjuhën Shqipe për të bërë luftën e tij me anë të kishës, në kishën ortodokse të Nolit, në kishën Shqipe, siç e quajnë ata, nuk vinin vetëm ortodoks, po vinin dhe muslimanë, dhe kjo ishte çudia më e madhe që ndodhte atëherë në Boston. Krimi i kishës së parë shqipe, motive që e shtynolin të bëjë prift, shkëputja e tij nga sinodi rus, dëshira për të bërë peshkop, përçarja e klerit shqiptar të SBA-s dhe qasjet e tij patriotike, ndërthurën në veprën prej 430 faqesh. Entuziazmi për punët e mëdha dhe egoja e shpërthimet e papritura janë pjesë e studimit që cilësohet objektiv. Na sjell ndoshta një reportazh nga më objektivët dhe më neutralët në lidhje me figurën e atij që e ka etiketuar apo e ka emërtuar apostullin në këtë libër, në titullin e këtij libri, por në fakt pa ngarkesa emocionale, pa glorifikim, pa asnjë lloj mitizimi, vjen jashtëzakonisht i balancuar dhe si një tekst të cilin mund ta përcjellim pa asnjë më dyshje, pa asnjë hezitim, pa asnjë merak. I pyetur për surprizat e librit, Konomi përmendi hetimin nga Byroja e Hetimit Amerikan të Nolit, i dyshuar si agent austriak. Pullum Xhufi dhe Nevila Nika u ndalin në aspektet e jetës së Nolit në një bisedë për një prej figurave më interesante e kontroverse të historisë së Shqipërisë.